Shqipëria, që në kohrat antike, gjeografe historian të shquar, pasi vizituan trojet ku punonin dhe banonin ilirët, shkruan me emocion për malet e lartë, për fushat e begata, për qylymat e pafundme të luleve që vishnin luginat e lëndinat, për njerëzit trima, punëtor, bujar dhe mikpritës. Për shtypje akoma më të veçantë, lënë sot shqiptarët, pasardhësit e ilirëve, në sytë e mira vizitorëve që vinë në Shqipëri. Janë të shumët ata që vinë tek ne e provojnë mikpritjen tonë, që njihen me bukuritë e natyrës, me historinë e lashtë të Shqipërisë, transformimet e epokës socialiste, me njeriun e ri. Tirana, kryeqytetja Deut ton të dashur, është qendra më e rëndësishme politike, ekonomike, kulturore, shkencore, arsimore e vendit, me një popullsi rreth 200.000 banor. Në një nga kodrat më të bukurat kryeqytetit, ndodhen varrezat e dëshmorëve të Deut dhe monumenti Nënës Shqipëri. Populli i nderon bijtë e bijat e tij që vaditën tokën shqiptare, me gjakun e tyre të kulluar për shlirimin e atë Deut. Në parkun e madh, midis gjelbërimit ndodhen bustet e 3 vëllezërve frashëri. I gjithë kombi vlerëson lart veprën e këtyre rilindasve të cilët kursyen asgjë për çështjen e madhe të Mëmëdheut, për të hequr qafe zgjedhjen e pushtimit, për të fituar lirinë e pavarësinë kombëtare. Kopshti botanik i Universitetit të Tiranës ngjan me një poezi ngjyrash. Pas kësaj vizite, turistët e huaj drejtohen për në Hotel Tirana, që ngrihet në qendër të kryeqytetit. Le të vazhdojmë edhe në vizitën në për ambientet e brendshme të këtij hoteli, jo vetëm në Tiranë, por edhe në qytetet e tjera të Shqipërisë e në vende piktoreske janë ngritur hotele turistik që janë vënë dispozicion punojësve tanë e për vizitorët e huaj. Në këto hotele gjen gjithçka të nevojshme, ambiente çlodhje, restorante, bar bufe, dhoma fjetje
dhe një shërbim të kulturuar. Një vizit tjetër në kryeqytet, këtë herë në një nga qendrat më të mëdha të industrisë sonë mekanike në kombinatin e autotraktorëve Enver Hoxha. Shqipëria është sot një vend i zhvilluar ekonomikisht. Ajo ka tani një industri të zhvilluar shumë ndekshe, një bujësi të përparuar që ka hyrë në rrugën e intensifikimit dhe të rendimenteve të larta. Për këtë arritje flet edhe ekspozita Shqipëria sot, në të cilën si në një pasqyrë shikon hapat kolosale të Shqipërisë në të gjitha fushat e jetës. Tek ne ka një zhvillim ekonomik të armonishëm e të qëndrueshëm. Nuk ka papunësi, nuk ka takse e shfrytëzim, shërbimi shëndetësor dhe arsimor janë falas. Vetëm 2 ditë punë mjafton për të paguar qiran për një muaj. Shteti ynë nuk i ka borxh askujt. Ne ndërtojmë shoqërinë socialiste duke mbështetur plotësisht në forcat tona. Më parë, shtypi njoftoi se këtë qendër të rëndësishme për edukimin patriotik dhe revolucionar të punojësve e kishin vizituar gjysmë milioni njerëz. Muzeu Historik Kombëtar i tërheq shumë edhe turistët e huaj. Në këtë muze gjen si të gdhendur historinë e kombit ton, që nga thellësitë e shekujve e deri në ditët tona, rrugën e cilës populli ynë e ka çarë me shpatë në dorë. Historia e epokës socialiste nisë rrugën e saj që kurse në këtë shtëpi të thjeshtë të Tiranës, shoku Enver Hoxha themeloi Partinë Komuniste Shqiptare, sot Partia e Punës e Shqipërisë.
I lashtë dhe I ri është qyteti Eroi Krujës, ish kryeqyteti I Shqipërisë në kohën e Skënderbeut. Kruja ka mbetur simbol qendrese dhe heroizmit pashoq. Me emrin e saj është e lidhur epoka e luftrave legjendare kundër pushtuesit otoman. Në Krujë ruhet e gjallë historia dhe një kulturë e pasur materiale nga e kaluara. Pazari vjetër I Krujës I restauruar, I përket shekujve 18-19. Ai është një nga ekzemplaret e rrallë të komplekseve arkitektonik që ruhen në Shqipëri. Kalaja historike e Krujës është dëshmi e epokës legjendare të Skënderbeut. Brenda mureve të saj ngrihet Muzeu Kombëtar, që mban emrin e heroit. Ky muze është nderimi më I madh që u bëjnë brezat tanë luftrave të parëve për mbrojtjen e tokës, nderit e dinjitetit kombëtar nga armiqtë e egër. Përsëri në udhëtim drejt vendeve të tjera, po aq të bukur e të mbushur me ngjarje nga historia jonë e lavdishme. Lezhë na kujton kuvendin e madh të Shqipërisë të vitit 1444 në udhëheqjen e Skënderbeut, që shënoi bashkimin e popullit në luftën e madhe kundër hordhive otomane. Në Lezhë ndodhet vendvarrimi I Skënderbeut. Goj më goj ka ardhur deri tek ne, si një legjend, veprimi ushtarëve osman për të zbuluar varrin e tij. Secili mori nga një copë eshtër për ta mbajtur me vete që të kishin fat në jetë. Por vendvarrimi mbeti aty, në tokën tonë. Atë e ruajti populli, të cilin sot e ka kthyer në një vend omazhesh nderi e respekti. Në afërsitë të Lezhës, përveç Shëngjinit, që është një nga portet tona të njohur, I dëgjuar edhe për plazhin e bukur, për shtëpinë e pushimit punojësve e kampin e pionierëve, ndodhet edhe një qendër turistike me bukuri të rrallë, hoteli I Gjuetisë. Ai shuhet për arkitekturën karakteristike, për peizazhin përreth, për ambientet e brendshme të çlodhjes e të pushimit. First impressions on coming to Albania is that going around the country, visiting various places such as Saranda, Butrint, Fieri and various other places like Apollonia, is that this country is a very beautiful country. Kam këtë përshtypje të parë nga Shqipëria. Është një vend që vizitohet me shumë kënaqësi. Kam parë Sarandën, Butrintin si dhe Apolloninë e lashtë, vende shumë të bukura. Shqipëria po ndërton socializmin në udhëheqjen e Partisë së Punës së Shqipërisë me në krye shokun Enver Hoxha dhe ky zhvillim është I dukshëm në të gjitha fushat në ekonomi, bujqësi dhe industri. Ndikur Shqipëria numërohej si vendi vetëm në Europë pa ekurudh, ndërsa sot udhët e ekurta ose udhët e rinis e përshkojnë atë nga jugu në veri. Le të ndalemi për disa qaste në Shkodër, ku lashtësia qëndron aq pranë të sotmes. Rozafa, një nga kalat më të vjetra të Europës. Ajo është e njohur për legjendën, por më tepër për luftrat heroike. Kaluan në të shumë rebeshe, por ajo qëndroi,
për të ardhur në ditët tona si një dëshmi e trimërisë dhe qëndresës së popullit ton për liri e pavarësi. Nga bedenët e saj, vështrimi të mbetet mbi një qytet të bukur, midis pemëve. Është Baçallëku i ngritur krejt i ri, si shumë fshatra i qendra banimit të tjera. Atë rrafshoi tërmeti i 15 prillit i vitit 1979, por ne ngritëm më të bukur, më të fortë, që nga themelet brenda një kohe të shkurtër, e ngriti partia, forca e solidaritetit, e ngriti një popull i tërë. Përsëri, një dëshmi nga historia e lashtë, dëshmi e mjeshtërisë të parëve tanë në ndërtim. Një urë e gurtë. Kjo është ura e mesit mbi Kirr, një monument i vërtet kulture. Populli ynë ka ruajtur brez pas brezi tiparet e veta kombëtare. Edhe ekspozita e kulturës materiale popullore e Shkodrës flet për shpirtin krijues të popullit tonë. Jeta e fëmijëve tanë është e bukur. Për ta kujdeset e gjithë shoqëria. Ata janë e ardhmja, janë lulet e jetës sonë. Duke marrë me vete buzëqeshjen e fëmijëve, përsëri vihemi për rrugë. Arrim në Kukës, qytet në veri të vendit. Themelet e para u hodhën këtu, kur projektuesit filluan piketimin e hidrocentralit Fierzës, një nga veprat më të mëdha të energjetikës sonë. Në vend të Kukësit të vjetër që u përmbyt nga liçeni, lindi qyteti i ri. Kudo lapidar, pllaka përkujtimore, monumente, pëllëmbe histori, pëllëmb e gjak. Ky vend në Pojsk na kujton dëshmorët dhe erojtë e luftës që ranë për lirinë e atë dheut. Si një kujtim të bukur, e ruan çdo njeri vizitën në qytetin buz liçenit u i kulluar. Bashkë me freskinë e mëngjeseve, erën e mollëve, dëgjon shushurimin e fletëve, përzier me valëzimet e lehta të ujit. Po Gradeci, qytet aq i njohur dhe i dashur për të gjithë. Me të është lidhur dhe emri një pike turistike, Driloni. Dikush e ka krahasuar me një gur të çmuar, dikush ka gjetur një krahasim tjetër. Mendja dhe dora e njeriut janë shkrirë me bukuritë e natyrës. Mbresat nga Driloni e shoqërojnë vizitorin për një kohë të gjatë me dëshirën për t'u kthyer përsëri. Edhe Korça tërheq shumë vizitor vendas e të huaj. Ajo ka rreth 55.000 banor. Dikur në të kaluarën, i thoshin Korça Plak, sot Korça Nuse. Në një pikë prej nga qyteti, duket si në pëllëm të dorës, ngrihet shtëpia e pushimit të punojësve. Aty vinë nga e gjithë Shqipëria,
gjatë gjithë stinëve të vitit. Si kudo në Shqipëri, edhe në Korçë, ka shumë muze vende tjera historike e kulturore. Ky është Muzeu i Artit Mesjetar Shqiptar, ku ruan dhe pasqyrohen vlerat veçanta të kulturës materiale të popullit tonë. Në këtë muze, përveç veprave të kultit, janë vendosura pikturat mjeshtrëve të mëdhej si Onufri, David Selenicasi e tjerë, që shquhen për frymën realiste e mjeshtrisë të lartë artistike. Vlerat e kulturës të trashëguar nga e kaluara ruhen me kujdesin më të madh. Ato mbrohen e restaurohen vazhdimisht. Të tilla janë shumë objekte të lashta në qytetin Muzet Beratit, si objektet e kultit të shekujve 13 dhe 14. Në këtë qytet, Buzlumit o Sum, ruhen ndërtimet, duke filluar prej atyre ilire të shekujve 4 dhe 3 para erës së re, e deri tek monumentet historike që lindën me luftën nacional çlirimtare. Qendre banuar e qytetit, ndërtuar me një masiv shkëmbor, tërheq vëmendjen me bardhësinë e vet. Guri, lënda e druri dhe materiali tjetër i ndërtimit në duart e mjeshtrave shqiptar të shekullit 18 e 19 morën jetë duke i lënë brezave një poezi në arkitekturë. Në Kalan e Beratit, gjurmët ilirë u bën piketat mbi të cilat u ngrit kjo fortesë në shekujt 6, 15 dhe 19 pas erës së re. Me emrin e këtij qyteti është i lidhur dhe një qendër e madhe punëtore, kombinati tekstileve. Prodhimet e tij preferohen si brenda, ashtu dhe në tregjet e huaja. Après avoir découvert l'Europe entière, nous avons eu l'idée de venir voir ce petit pays un peu retiré de l'Europe. Pasi pam shumë vende të tjera të Europës, ne erdhëm në Shqipëri, në këtë vend të vogël, për cilin flitet shumë në vendin tonë. Ja sepse dua të falenderoj edhe në emër të shoqërisë Misis që të bënim këtë vizitë. Që kur ka përcyer kufirin, u interesuam për dy aspektet të Shqipërisë, për anën piktoreske të peizazhit që ne pam në Shkodër, Durrës, Pogradec, Tiranë, Berat, Gjirokastër, Sarand, dhe çdo herë jam manitur nga bukuritë e peizazhit, që janë krejtë ndryshme nga bukuritë e peizazhit të maleve tona të Zhyras. Ne u çuditëm nga vullneti i popullit shqiptar, i cili u zhvillua me forcat e veta pa ndihmë nga jashtë. Veçanërisht u befasova gjatë vizitës në ekspozitën Shqipëria Sot, kur pa zhvillimin që ka psuar ky vend, që nga viti 1944 në të gjitha fushat si në bujqësi, industri e tjerë. Rruga që ka përshkuar populli shqiptar ka qenë një rrugë shumë e gjatë dhe e vështirë, sigurisht i mbetet ende për të bërë, por në saj të këmbguljes së shqiptarëve, gjithçka është e realizueshme. De nos amis albanais, beaucoup de choses ont déjà été réalisées. Nga qyteti Muzei Beratit në një qytet tjetër muze, këtë radh në Gjirokastër. Është shkruar e folur shumë për këtë qytet të jugut të Shqipërisë nga vendas e të huaj, dhe të gjithë kanë shprehur admirimin. Ky qytet i gurt në shpatullat e malit të gjerë, të lëmbresa të mëdha. Ansamblet me banesat karakteristike gjirokastrite përbën një tip të veçantë në arkitekturën e banesës popullore shqiptare. Vizita e parë në këtë qytet. Shtëpia ku ka lindur udhëheqësi ynë i dashur Shoku Enver Hoxha. Sot në të është ngritur Muzeu i Luftës për Ishqarkun e Gjirokastrës.
brenda mureve të Kalas është ngritur muzeu i armëve. Aty ruhen armë përdorura gjatë shekujve nga populli ynë, të prodhuara nga vetë ai, si dhe armë të rrëmbyer armikut. Shqipëria kur si ka lëshuar armët nga dora, me to ka luftuar e ka fituar, me to sot mbron atë dheun. Fusha e bukur e Dropollit, ku jetojnë të lumtur dhe të gëzuar me të gjitha të drejtat, vëllezërit tanë minoritar grek. Aty ku thaj buza për një pikuj, sot Dropollitët edukuar nga partia e Shukwenver ndërtojnë begatin, jetën e lumtur e të gëzuar. Skaj më jugor i atë deuton. Këtu ngrihet një qytet i lasht i periudhës antike me emrin Butrind. Rënojat e tij dhe mjaft objekte me vlerë ruhen me kujdes. Vizitor të shumt nga çdo skaj i Shqipërisë dhe të huaj tërhiqen nga bukuritë natyrore të vendit, tempulli, teatri, kalaja, muzeu, mozaikët, gjithçka në këtë monument kulture të Lembresa. Me këto përshtypje, vizitorët vinë e çlodhen në qytetin buzdetit jon, në Sarand, ku spikasin kaltërsia dhe dielli i saj, ngjyrat e luleve, mëngjeset e mbrëmjet mesdhetare. Midis Butrintit dhe Sarandës ndodhet Ksamili, qyteze e rinis, e cila e transformoi zonën nga një tokë shterp në një oazë agrumesh e ullish. Atë që s'mund të bënte natyra e bëri dorë e njeriu ton. Nisin taracat në breg të detit e ngjiten lart, si shkallë vigane, e nëpër to mira ullinj, portokale, limonj. Kur kalon në për rivjer, të duke si kur merr me vete diçka nga kthjellësia e detit, diçka nga era e luleve dhe agrumeve, diçka nga dielli atyre anëve, merr edhe nga këngët e rinis, që po e bën këtë këngë të dheut edhe më të bukur, edhe më të begat. Vlora. Gjatë viteve të pushtetit popullor, ajo është transformuar rrënjësisht. Këtu 70 vjet më parë, plaku Ismail Qemali ngriti flamurin kuqezi dhe shpalli pavarësinë e Shqipërisë. Në kujtim të kësaj ngjarje, në sheshin kryesor, ngrihet monumenti i pavarësisë. Në një nga sheshet e qytetit, ngrihet përmendorja e shokut Hysni Kapo.
Përmendorja e Drashovicës, simboli i luftës kundër pushtuesve italian më 1920 dhe më 1943. Vlora është një nga portet tona të rëndësishëm. Ajo ka edhe industri të zhvilluar, fabrikën e llampave elektrike, uzinën e sodës kaustike, fabrikën e çimentos, kombinatin ushqimor e tjerë. Vlora shquhet edhe për natyrën e saj piktoreske, për plazhin, për shtëpinë e pushimit punojësve të pionierëve, për rrugët e gjërat gjelbëruara, për parqet e ndërtimet e shumta e të bukura. Në afërsitë qytetit të Fierit, me një kodër të bukur, dikur ngrihej qyteti i lashtë i Apollonisë. Ky vend sot tërheq gjithë një vizitor të shumtë. Si rezultat të një pune të gjatë e të kujdesshme nga rënojat e këtij qyteti antik, arkeologët tanë zbuluan objekte me vlerë, që tregojnë për shkallën e zhvillimit të shoqërisë së atëhershme. Objektet e kultit, veprat artistike, odeoni, shëtitoria, muri rrethor i qytetit tregojnë për një zhvillim të lartë në atë kohë. Këto mure i takojnë një qyteti tjetër të lashtë e shumë të njohur, Durrësit. Ai është një nga qendrat më të rëndësishme antike të vendit. Durrësi sotëm është ndërtuar pikërisht mbi gërmadhet e qytetit vjetër themeluar qysh në shekullin e 7 para erës sonë. Nga ndërtimet mesjetare ruhen vetëm një pjesë e objekteve mbrojtëse, siç është kalaja e ngritur në periudhën e perandorit bizantin Anastasi I, me origjinë nga Durrësi. Durrësi është gjithashtu dhe porti më i madh i vendit. Në hotelet e turizmit gjen gjithçka të nevojshme për të kaluar pushime të këndshme. Durrësi është dhe një nga qendrat më të mëdha turistike. Ai përmendet për plazhet dhe hotele turistike, për shtëpitë e pushimit punonjësve dhe pionierëve. Me mira vetë gjatë stinës së verës, vinë e kalojnë këtu pushimet.
Është vizita ime e parë në Shqipëri si turist. Herën e parë kam ardhur në vitin 1978 për punë. Kësaj radhe pash aq shumë ndryshime dhe kam shumë vështirë të flas për të gjitha. Më bëjnë përshtypje të veçantë ndryshimet në bujqësi, mekanizimi i gjithë proceseve të punës, më bëjnë përshtypje prodhimet e bollshme, të cilat i pash të mbushnin dyqanet e bukura dhe këto ishin jo vetëm për disa njerëz, por për gjithë popullin. Jam shumë i emocionuar nga vendosmëria e popullit shqiptar, i cili vazhdon në rrugën e përparimit dhe progresit duke mbështetur tërësisht në forcat e veta. Më bëjnë përshtypje ndryshimet e mëdha dhe pash që vetëm një gjë nuk ka ndryshuar, vendosmëria juaj. I uroj suksese popullit shqiptar. Në këtë mbrëmje, midis vizitorëve tuaj, kanë ardhur dhe japin koncert një grup amatorësh të rrethit. Buzët detit Adriatik, amatorët e vizitorët këndojnë, kërcejnë e gëzojnë së bashku. Mbresat veçanta të lodhtimi nëpër Shqipëri. Të mbeten kur do erë të freskëta e të gjalla në mendje në zemër. Njerëzit punëtor e bujar, qytetet, fushat e begata plot ngjyra e dritë, peizazhi i Shqipërisë së re.